Që dëllu ftoj për topin e parë për ball i shlejtarit e NBA-s, Amardo Samuels. Pasimi brenda për Zenela, i duelin një për një me Samuels. Shohem rrotullohet Zenela, i shënon me Wayne Arnold. Zenela, duel tjetër me Samuels, duket se do kemi një 40 minutë me duele të më... Samuels i cili i krijon hapësirë mjaft të madhe dhe John Junior. Pret liriun e pas lojtarëve Nixon tenton vetë ja ka dalë të shënojë një trishë e tij. Pavarësisht nuk ja del të shënojë Williams e ka zënë topin. Çon tani Grant por tre Juan por tre çollon krejt Dallas me komentimin e Agon Femiut nga ora 21:30 vjen Pallavaçi me tjetër Golden State LA Lakers. Pronta që hapësirën Ismaili arrin të deportoj nuk shënon e përmirëson shpejt Urim Zenelaj. Pasime për Lek Ndrejajn. Tentimi ti është i sakt Rally Jones Junior. Mundësia e Ponte Prizrenit për të sulmuar dhe ja dalin të Rally Williams. Së para me shpejtësi, mirë pasimi ti dhe Wayne Arnold për 23. Dhe jasë një time out në këtë balavajim, do shta tani do tjetë momentin nëse e përsia Pontes do të gjerohet para. Ajazaj, mirë pasimi, Grant që temton dhe Rally Zone. Timi për 3 dhe edhe një trishe e tjetë. Prentis Nixon. Ja del të apejën. Realizon Williams me një fitore eventuali këtu e rëmbem vendin e 6 vlaznimit. Realizon Rugova. Dhe kundër sulmi Ponte Prizrenit në anën tjetër alë. Juble shot realizon me shumë vëshërsi. Prentis Nixon. Avancon para dhe për momentin në qytetin e Prizrenit për del tjetë skuadra e KBF bashkimit. Pasimi para Muhammed Ali Anjeva me tabel. Nixon futët në zonë, Nixon nuk ja del të shënaj, Lek Ndreja e përmirëson shpejt. Ka përstuar të shënaj. Zë këtop John Junior që njëzën shpejt para. John Junior realizash në këtë balovacim sa Mardo Samuel Zoe Nardon dhe ka mundësim për tre dhe realizash. John Junior. Vanë nga gjusëm distanca, ka shënuar. Deportimi në anën tjetër i vëllë. Shënuar në kërësim në fazën e sulmit, Lek Ndrejaj. Vanë e kash faul. Mund t'i shikoni në Art Motion dhe Klan Kosova. Si dhe në Superligën e Kosovës ku do t'kemi dy duele derbi. Gjenap sirën. Tre gjuar, Atom Grand për tresh. Lek Ndrejaj i shkam vetë në deportim pasimi për Rugovën një cili realizën. Son tani Grand, lufte madhe për topin Lek Ndrejaj. Perfekt në mbrojtje mundësia tani Lek Ndrejaj i shkam dhe me tabel shënën e një katërt. Topin Grand me këtë temtim i adhëll të shënën Lek Ndrejaj. Pati mundësin, vendos të kombinoj me Marino, një beson ati këtë gjojnë. Bravo pasimi ti Williams. O, kur shka putë. Për Lek Ndrejajnë. Samardo Samuel, zokon nga Zenelaj. Wayne Arnold, mirë pasimi, Smiley. Samardo Samuel. Nixon për sëri me këtë temtim dhe shënin. Pino Qoll, shumë tani temtimi, Grant, një këtë aksion, Biraj, John Junior, ka mundësim për tre, ka shëta. Ka vanë për tre, Grant, nuk ja del. Shohem Nixon, një gadoj të shumë. Samuels, duel tjetër me Zenelajn, Samuels, shmangët bugur, realizan, 72-70, Art Motion dhe Kilian Kosovës, Wayne Arnold. Vanë nga gjysëm distanca, nuk ja del të shënoj Lek Ndrejaj. Kërësimin në mbrojtje mërë skuadra Pontes. Topi vjedhur nga Lek Ndrejaj dhe pikët vlejnë është kësh faul për Daniel Lek Ndrejaj. Rikëtej topi në lojë Wayne Arnold, një gjojtje për tre dështuar dhe skuadra bashkimit mërë fitore në 11 sezonale është.